Kulumbria është një frut i së njëjtës familje botanike ku bën pjesë edhe kumbulla. Lulet dhe frutat e bimës së egër të kulumbrisë përdoren në mjekësinë popullore. Këto fruta kanë vlerë të shumta dhe i bëjnë mirë stomakut dhe gjakut. Gjithashtu, ato janë të pasura me antioksidant. Frutat nxisin nxjerrjen e lëngjeve me toksina nga trupi. Djersitjen e rrjedhimisht largojnë papastërtitë dhe ulin temperaturën. Kur janë të pjekura, këto kokra përdoren për përgatitjen e shurupit, reçelit dhe ëmbëlsirave të ndryshme. Ju tregojmë se duke qenë se janë teje të thartë si fruta, kulumbrit vështirë se mund të konsumohen të gjalla. Megjithatë, në variantin e that, gjethet dhe frutat përdoren për çaj. Pastron gjakun, përmirëson tretjen, zgjidh problemet me veshkat, largon inflamacionin e gojës dhe fytit, trajton problemet me frymarrjen, përdoret në produktet e bukurisë, si dhe largon lodhjen dhe dobësinë fizike.